siç e thash pak më parë, ka një numër të konsiderueshëm të materialeve të cilat reaktivizohen her pas here dhe krijojnë ambientin komplet me tymë dhe kjo e bën të vështirë edhe ndërhyrjen. Pa diskutim ne i kuptojmë edhe familjarët të cilët janë tepër të shqetësuar me këtë situatë, tepër të vështirë e cila po ndodh në këtë pjesë. Gjithsesi, nga ajo çfarë ne mund vërejmë nga këtu është se pas kaq shumë orësh të zjarrit vjen të dali tym dhe mund të flasim për një situatë e cila është relativisht e vështirë. Duket se e gjithë vëmendja është përqendruar edhe tek rrezikshmëria që mund të ketë edhe ndërtesa, pasi temperatura në brendësi të magazinës, sipas raportimeve të zjarrfikses, është realisht shumë e lartë dhe mund të rrezikohet. Për këtë arsye, është hedhur një sasi shumë e madhe ujit. Paralel me këtë, Sokol, ka nisur puna për evakuimin, besoj njerëz nuk ka aty, po ndoshta bizneset për të hequr diçka nga sendet e tyre me vlerë, apo nuk është dhënë një urdhër i tillë? Me qënë se po thoni që rrezikohet ndërtesa. Në fakt, Aida, që edhe në pjesën ku ne jemi aktualisht, por edhe në pjesën ballore kryesore të godinës, nuk është lëvizur absolutisht asnjë gjë. Nuk janë lejuar bizneset për të lëvizur materialet e tyre, ndoshta edhe për shkak të rrezikshmërisë që mund të paraqesë edhe zjarri. Gjithsesi, për sa i përket në fakt këtij detaji, akoma nuk ka një urdhër konkret. Siç kanë qenë plotësisht janë edhe siç kanë qenë ditën e djeshme janë edhe sot gjitha materialet të palëvizshme. Ndërsa patjetër që për sa i përket perimetrit janë të vendosura gjithandej edhe në pjesën e parë ballore, por edhe në pjesën këtu, megjithatë nuk përbën rrezikshmëri afrimi deri në këtë pikë ku jemi, pasi është vetëm hapësirat e pusetave dhe të kanaleve që janë hapur nga ana e zjarrfikseve për të bërë të mundur ndihmën e nxjerrjes së tymit nga ambientet e brendshme të kësaj magazine, tek e cila për shkak edhe kësaj edhe një herë të materialeve shumë të sasive shumë të mëdha ka reaktivizim her pas here të flakëve dhe që praktikisht e bën tepër të vështirë vënien në kontroll të situatës.